Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e rrallës nga mësime në Shqip. Sot do të shikojmë se çfarë janë të dhënat e tipit tekst në Postgres. Pa humbur kohë, le të shikojmë tre kategoritë e të dhënave tekst në Postgres. Kategoria e parë, siç mund ta shikoni edhe në slide, janë të dhënat e tipit varchar, të cilat i kemi përdorur dhe përgjatë tutorialeve të shkuara. Këto të dhëna përmbajnë një numër të caktuar karakteresh e cila është përcaktuar paraprakisht nga ne. Kur ndërtojmë një kolon të tipit varchar, ne përcaktojmë numrin maksimal të karaktereve që një qeliz mund të përmbajë. Në qoftë se ne e heqim numrin në brenda kllapave, atëherë kjo do të thotë që qeliza mund të përmbajë një numër të çfarëdoshëm karakteresh. Pra nuk ka një limit. Një alternativë tjetër për të ndërtuar të dhënat të tipit varchar është duke shkruar character varying, pra siç e kemi të dhënë në slide. Është e njëjta gjë, të dyja në fund të fundit i referohen të njëjtës gjë. E mira e këtyre të dhënave është që në memorie zën vetëm aq memorie sa është e nevojshme për karakteret e insertuara në qeliz. Pra në qoftë se numri maksimal le të themi është 100, por ne insertojmë 5 karaktere, kjo do të thotë që memoria llogaritet në bazë të 5 karaktereve që kemi futur në qeliz. Ndryshe nga të dhënat e tipit varchar, të dhënat e tipit karakter mbushin pjesën e ngelur me hapësira. Pra, në qoftë se ne vendosim që numri maksimal i këtyre të dhënave të jetë 100, por kemi insertuar vetëm 5 karaktere, kjo do të thotë që do të kemi pas 5 këtyre karaktereve 95 hapësira, të cilat normalisht ndikojnë sa do pak në memorie, pra nuk janë aq optimale sa të dhënat e tipit varchar. Në qoftë se ne nuk vendosim numrin në tek të dhënat e tipit karakter, pra nuk përcaktojmë limitin, kjo automatikisht përkthehet në një formë të atill që qeliza mund të përmbajë vetëm një karakter. Gjithashtu të dhënat e fundit e tipit tekst janë të posaçme në Postgres dhe këto të dhëna na lejojnë që të vendosim një numër karakteresh të papërcaktuar, pra mund të vendosim një fjalë sa do të zgjatë. Gjithashtu llogaritja e memorjes për qelizat e tipit tekst bëhet në varësi të numrit të karaktereve që ato përmbajnë, pra nuk përdoren hapësira në këto qeliza. Le të shikojmë konkretisht përdorimin e tyre. Po ta shikoni në editorin ton kam ndërtuar disa skripte për ndërtimin e një tabele që do përmbaj tituj filmash. Kjo tabel ka një ID, pra që është tipit serial që kemi parë tutorialin e shkuar, dhe ka një title i cili fillimisht do jetë tipit karakter dhe do të përmbaj maksimumi 20 elementa. Në qoftë se ne ekzekutojmë këtë skript, tabela krijohet, le të tentojmë të vendosim disa vlera në këtë tabelë. Do shikoni që vlerat janë insertuar me sukses. Selektojmë këto vlera dhe do shikoni që vlerat ndodhen në database. Ne më parë thamë që pjesa e ngelur e karaktereve të pambushura do të mbushen me hapësira, mirë po këto hapësira do të injorohen në llogaritje të ndryshme nga Postgresi. Për shembull, çfarë duhet të them me këtë? Në qoftë se bëjmë një select dhe thrasim funksionin charLength, i cili llogarit gjatësin e një fjale, dhe vendosim title dhe themi from movie titles, në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që i jepet numri i sakt i karaktereve në secilin qeliz. Pra nuk na kthehet 20 karaktere që është dhe maksimumi i kësaj kolone, edhe pse pjesa e ngelur është mbushur me hapësira boshe. Me këtë duhet të them që Postgresi në çdo llogaritje i injoron këto hapësira boshe. Pra këto hapësira boshe, përveç faktit që zënë më shumë memorie dhe mbase do të duhen disa cikle ekstra në CPU për llogaritje, nuk kanë asnjë të keqe tjetër në krahasim me të dhënat e tipit varchar ose tekst. Mirë po, çfarë ndodh nëse ofte se ne tentojmë të insertojmë një vlerë e cila është më e madhe se sa 20 karaktere? Për shembull, ekzekutojmë këtë insertin që ndodhet më poshtë, do shikoni që kemi një error që thotë vlera është shumë e gjatë për kolonën që përmban 20 karaktere. E njëjta gjë me të dhënat e tipit varchar. Pra, ne mund ta deklarojmë këtë kolon si varchar
ta bëjmë drop fillimisht, ekzekutojmë skriptin për insertimin e vlerave, të njëjtën gjë po të bëjmë select mbi këtë tabel do kemi vlerat e dhëna, dhe në fund në qoftë se tentojmë të ekzekutojmë skriptin për të insertuar një vlerë më të gjatë se 20 karaktere, do shikoni që kemi të njëjtin error. Pra, do të thotë që vlera është më e gjatë se sa 20 karaktere për kolonën e tipit character varying. Pra, dhe këtu, Postgres na jep që kjo kolonë është e tipit character varying dhe jo varchar sepse të dyja janë në fund të fundit e njëjta gjë. Mirë po, si që thamë, në qoftë se ne nuk e specifikojmë numrin maksimal të karaktereve, do të shikoni që nuk kemi asnjë problem. Pra, në qoftë se ekzekutojmë tashmë të gjitha skriptet, vlerat insertohen në tabel dhe do të kemi rezultatin final. Pra, kjo do të thotë që një kolonë e tipit varchar pa përcaktuar numrin maksimal, zën një numër të pa përcaktuar karakteresh. Mirë po, në qoftë se bëjmë të njëjtën gjë me të dhënat e tipit character, bëjmë drop table-in, e krijojmë sërish, në qoftë se tentojmë të insertojmë një vlerë, do shikoni që kemi errorin duke na thënë që vlerat e dhëna janë më të gjata se sa një karakter. Pra, si që thamë, në qoftë se për të dhënat e tipit karakter nuk e specifikojmë vlerën maksimale, atëherë ajo automatikisht do të merret sikur është vlera njësh. E njëta gjë në qoftë se specifikojmë këtë kolon të tipit tekst, pra tashmë ne mund të insertojmë të dhëna sa do të gjata, dhe nuk do të kemi asnjë problem. Pra të dhënat shfaqen në fund në listë. Një gjë të fundit në qoftë se ne kemi një kolon të tipit varchar, le të themi 20 karaktere, le ta krijojmë edhe një herë këtë tabel dhe tentojmë të insertojmë një vlerë e cila është më e gjatë se sa 20 karaktere tham, nuk na lejohet, mirë po ne mund të përdorim një metodë për ta shkurtuar këtë vlerë. Për shembull, duam që të shkurtojmë pjesën që vjen pas 20 karakteresh. Për të bërë një gjë të tillë, pas vlerës vendosim 2 herë 2 pikëshin dhe më pas themi varchar dhe përcaktojmë 20. Po ta ekzekutojmë, tashmë do shikoni që vlera insertohet me sukses, në qoftë se bëjmë një select, do shikoni që vlera është e shkurtuar, pra pjesa e ngelur pas 20 karakteresh është hequr. Pra në fund për t'i përmbledhur të treja të dhënat, varchar janë të dhënat e cilat kanë një limit të përcaktuar, karakter janë të dhënat e tipit që kanë një limit të përcaktuar, mirë po janë të mbushura me hapësira boshe në qoftë se numri maksimal i karaktereve nuk arrihet, dhe të dhënat e tipit tekst janë të dhëna pa limit, pra mund të insertojmë një tekst pa kufi. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë miru pafshim në tutorialin e rallës.